ujori. Flasim për ujorët, parashikimin e astrologjisë për vitin 2026 për juve ujor. Ujori është shej i ajrit, fix, domethënë është stabil, edhe i sundum, po ashtu prej Saturnit e ka edhe një bashkësundues, domethënë 2 planeta sunduese, është edhe Urani. E tash, kemi punë shumë sepse Urani sunduesi ka ndru vend. Po ashtu e kemi planetën Pluton, e cila është në ujor prej vitit 2024 deri në vitin 2044. Të gjithë ju ujorët e dini çka ka ndodhur në 2024-ën kur ka hyrë Pluton në fushën e juj, edhe mos e më thoni që s'ka pas ndryshime, sepse ju e dini që ka ndryshime. Pluto është planeta që në transformon përmbrenda, rishikim i vlerave personale. Çato vlera që i keni pas deri në 2024 nuk vlejnë më, edhe do të ndryshojnë në vazhdimsi deri në 2044. Të gjithë janë marrë me eventin e Plutos në ujor, çka do të bi, cili ishte ai sistem vlerave që ka me vlejt. Kena fol pra që Pluto ka qenë në Bricjap, edhe vlerat kanë qenë të gjitha gjanat që kanë dalë prej toke, sepse Bricjapi është ai tokës. Domethënë të gjitha vlerat, nafta, ari, toka, patunshmëri, gjithçka ka qenë vlerë në tokë. Kurse tash, me ndryshimin e Plutos edhe daljen e Plutos në ujor që është ajër, vlerë do të kenë gjanat që vinë prej ajrit. Çka janë ata? Informatat, interneti, ChatGPT-ja, e shumë gjana tjera që në fakt vinë prej kërka, prej ajrit. Edhe na kështu rrim të eventi i dytë që është në për juve Urani, që e keni edhe sundues. Urani në Bineq, data 26 prill, ju e dini mirë se data 26 prill ka me qenë një datë shumë e madhe për juve, sepse për 7 vitet me radhë, ju të gjithë që ka jeni ujor, e jeni në moshën për të dashuruar, për të krijuar një partnership, për të krijuar një marrëdhënie afatgjate, për të pas fëmijë, për të pas nipa mesa, e çka do tjetër, stër nipa, stër mesa. Domethënë, është fusha ku na dashurohemi, krijojmë familje, edhe presim frutet e familjes tonë. Pra, është fusha ku na japim. Edhe kjo është fusha e 5 për juve të dashur ujor, shumë dashuri, dashuri e re, martesë, diçka ka me ndodhë, për që ta 7 vjetë me pa tjetër. Ju që jeni të martum, fëmijë. Ata që i kanë fëmijët e mëdhej, kanë me u martu fëmijët. Ata që janë fëmijët e martum, kanë me pas një pa mesa. Kështu që pa dallime të gjithë ju keni me pas ndryshime. E Jupiterin shpinë e 7 me 30 qershor, dhe më thanë ka gjysa e vitit, Jupiteri shpia 7, martesa, prap martes. S'pas ka ujor që s'ka me u martu. Edhe ju që jeni divorcum, masë më thani s'po du, se vallajnë s'kam ju vetë. Vallajnë s'kam ju vetë, po më do këtë s'kam e met asë një ujor pa martu për qëta 7 vjetë që po vinë. E sidomos vitin e arshëm, dhe më thanë 30 qershor, 2026 deri me 30, avarsisht dikoj, 30, deri në verën e vitit 2027. Të gjithë ujorët u martuan, shkuan. Urime, shumë predispozitat mira për me kriju diçka të qëndrueshme. Edhe Saturni, si sunduesi juaj i dytë, po ashtu ka me ndru vend që i bjen me thanë që nuk ka ujor në faqet tokës, që nuk ka me ndryshu. Keni mu bo shumë transition për rrethin e juj. Për njëherë, ka mu bo shumë e rëndësishme ata çka ju flitni. Raportet e juja me motër, me vllazni, me familje, raportet e juja me kolegë, me kushëri e me të gjithë të tjerët. Saturni në shpinë e 3 po fillon një cikël komplet të ri, një jetë komplet e re për të gjithë juve ujor. Saturnin keni mi pas edhe në udhtim retro, që i bjen prej 26 qershorit deri me 10 dhjetor të gati deri në fund vitit.
keni mundësi me i rishqërtu raportet e juaja, me i dhanë kolegëve t'ju i shansat reja, edhe me i strukturu në rregull, sepse ju e dini, Saturni lip struktur. Çka ke këtë po? Çka ke këtë po? Çka ke këtë po? Çka po dënë me qito? Saturni lip pse? Nuk mundesh me thonë veç po du, po duhet me ditë edhe pse po dënë. Kohë shumë e mirë për juve, po presim shumë senet mira. Një eklips solar e keni në fushën e parë. Dhe me thonë, kjo është më 17 shkurt. 17 shkurt, jo rreth 17 shkurtit ditës pavarësisë. Duheni me pru vendime të cilat kajnë bajnë me juve personalisht. Dhe me thonë, gjithmonë, me atë mënyrën se si e keni paraqit veten, me atë mënyrën se si tjerët ju kajnë pa, fare një ripozicionim, një eklips i cili ka me e hap një dritare 3, edhe një mundësi 3 që ju me u pozicionu në një mënyrë më të mirë se sa jeni tash. Jeni të pak naqër, ka pak me punën, ka pak me pozicionin e juj, por të gjitha këto, si duket, po i vjen fundi një vit i mrekullueshëm për ujort. Vazhdojmë me njerë me një tjetër solar eklips, prap shtëpia 7 e këtu, mundet me kris në divorc nëse jeni në marrëdhënie toksike. Dhe me thëmë flasim për 12 gushtin, këto mundet me kris në vendim shumë serios në ndryshime në raporte, sepse ky eklips solar do t'i hap dritaret, do t'a hap një mundësi të re, do t'a hap një... Në krizë kanë me qenë martesat të cilat kajnë probleme, ju të cilët i keni martesat të stabile edhe pa probleme, kujdesuni se mundeni mu fjalos. Mundet me ndodhë diçka që me ju të razu pak themelat. Po ashtu e kemi Merkurin edhe Venerën të dyja retro në Akrep. Në Akrep 3 tetor deri me 14 nëntor. Data shumë të rëndësishme për karrierën e juj. Thuni vetes që në tetor deri në nëntor ta dini që ose keni me pas pozicion të ri në punë, ose keni me qitë biznes, ose diçka ka me ndodhë shumë e rëndësishme sa i përket pozitës juj në karrierë, ose në atë se çka ju dëshironi me punu. Këtu ka ideja të reja inovative, këtu ka mundësi të reja, oferta të reja, e tutje. Eklipse solare 2, fushat janë paret e juaja edhe paret e partnerit. 28 gusht edhe 3 mars. Dhe me thamë, me 3 mars ju keni muar ma tepër me të ardhëna që vinë prej partnerit, trashëgimi familjare edhe paret e cilat vinë pa u mundu ju shumë, ose pa i fitu ju. Kurse me datën 28 gusht, ose gati thuja se në shtator, e kemi një tjetër eklips i cili ka me pru për juve të ardhëna materialet të juajat. Po e shifni edhe vetë që gjatë si këti viti mas shumë të keni me pas punë me raporte. Dashuri, martesa, e tutje. E ma pak punë me punën edhe me karrieren. Me rëndësi është që ju, kur vjen periuda për të dashuru edhe për të martu, të merreni me atë punë, se të din mas në i koha edhe për karrierë edhe për punë të tjera. Për ju orë të shumë e rëndësi me thonë që mas me u përpjek me ishti tjertë me ju kuptu. Se kanë shumë zarë me ju kuptu, jo e një njerëzit të ardhmes. Me rëndësi është që jo me e kuptu vetën nëse arrini, se edhe vetën e keni pak zarë me e kuptu. Për tjetër që ka mu i me thonë me ujort është dëbut, me thonë gjithmonë dëbut me vetën shumë të kujdesshëm e të tjerët, e kjo është këshilla që fiks juve ju takon. Se jeni shumë të but me njerëzit që i keni të largt, ose me njerëzit që i takoni ma rrallë, e jeni shumë të ashpër me njerëzit e juj, ata që i keni shumë pranë. Mas pejtani me i thonë bre njerëzve të juj që i dëni, që janë të vlefshëm për ju, që ju në fakt jeni ata që jeni, sepse ekzistojnë ata që i keni rreth jush. Edhe mos mendoni kur që dikush është rastisht në jetën e juj. Të gjithë ata e ka një mision. Me rëndësi është që ky vit është të shkëlqyeshëm për ata që kanë nevojë mu martu, inshallah, kanë pak. Edhe ju që keni qef me u dashuru, vitet janë perfekt. Sidomos 2026 të prej qershorit e anej, shkun në jortë, u martuan. Me rëndësi tjetër që ka duhet me thonë është që unë ju uroj juve 2026, ju që të cilët keni qef me pas një hartë natale, me kuptu
se çfarë karakteri jeni, ju e dini, po mirë është me njoft veten sa më shumë. Shpesh na ndodh neve në jetë, me thonë unë që se kisha dyru kur, e më fond me dalë që e dyrojmë, ose e kundërta, diçka që s'ju ka marrë mendja hiç kur që ju nervozon me ju nervozu. Me rëndësi është që ta keni shëndetin e do ta keni, se nuk keni sfidën në shëndet. Me rëndësi është që parët të vinë më shumë për partneri se sa për juve, edhe me rëndësi është që mundri me më kontaktu mu, po është i keni të gjithat e afishuara, mundri me më gjetë, me më kontaktu, me e bo një hartë natali bashk, edhe me pa kur po vjen aj ose ajo të vërtetit në jetën e juj. Deri atëherë të but me veten, shumë të kujdeshëm me të tjerët.